e jeni prapë për kundër ndërtimit të termocentralit të tretë me qëmëri. Por ne i kemi qëndrimet tona, si lëvizje, cilat janë për termocentralin, si do mas për këtë termocentralin që sot është janë qëndrimet tona të lëvizjes, ato që janë publike. Cilat janë ato? Për termocentralin me qëmër. Termocentralin me qëmër veç është të uvazhdu tash dhe dim që është të uvazhdu të punu me atë me qëmër dhe është pasurije jona që do të shfrizojmë qëmërin, mirë po do të jenë filterat ato që do të filtrojnë ojrin se jemi mësuar për çdo ditë të shumë si qysh ndër qysh ojri është të ndohë të sidomos. A jeni pro apo kondër ndërtimit të autostradës së Dukagjinit? Në këtë formë, qysh është folë detash, unë personalisht jam kondër, për nuk jam kondër investimit në Dukagjin, për jam kondër formës të autostradës së mes qytetëve e jo në këtë formë që kam planifikuar. A jeni pro apo kondër djegjes së qëmyrit në përshtëpi gjatë dimrit? E keni parë qysh kohën e dimrit, sidomos sa është cilësia e ajrit në Kosovë dhe njëra prej atyre që e ndot më shumë të ajrin në qytetin, sidomos në Prishtinë, është qëmyrim i cilit djegët. A jeni pro apo kundër përdorimit të qeseve të plastikës? Qeseve të plastikës. Ne duhet që me format të ndryshme të kontribuim që qeset plastike të hekon prej përdorimit dhe të jemi kundër. A jeni pro apo kundër shitjes së Telekomit të Kosovës? Sigurisht kjo është çështje që është ndoshta pa diskutueshme që ne jemi kundër shitjes së Telekomit. A jeni pro apo kundër shkëmbimit të territoreve me Serbinë? Ne jemi sigurisht kundër. A jeni pro apo kundër heqjes së tarifës me Serbinë prej 100%? Kemi qenë pro derisa është vendosur. Si do të vazhdohet nuk e di jashtë. A jeni pro apo kundër ndërtimit të hidrocentralit në Lumenjtë të Kosovës? E keni parë protestën e të gjithë atyre që kanë protestuar në te Lumi Lepens e kanë varrosur dhe ajo formë qysh ata e kanë planifikuar është gabim dhe jemi kundër. A jeni pro apo kundër mbylljes universitetit publike në për komuna nëse nuk akreditohen programet e tyre nga agjencia e akreditimit? Nëse nuk akreditohen, është pak logjik që duhet të përdoret se a duhet vazhdohet ose jo. Për një sekondë, nëse nuk akreditohet, morët edhe kush e ka. Morët edhe kush e ka vlerësuar ato? Ne dim që është organi që vlerëson, mirë po. A jeni pro apo kundër monopolit në homologjim? Unë kam qenë njëri prej deputetëve i cili e kam përkruar idejën e tani më kandidatit për deputet nga lista ju në Koran Morati, i cili e ka nisur peticionin për mbylljen e jemi kontrë. A jeni pro apo kontrë martesave në mes të gjinisë njëjtë? Kjo është qëndrim, kjo është pyetje që qysh me thonë është punë personale aty në qysh e vendosin, nuk kam përgjigje për ta. A jeni pro apo kontrë bajtjes së shamive në shkolla? Nga mosha 16 vjeçare është qëndrim edhe i joni që nuk është pengesë për neve nëse ata vendosin që ta kenë mbulesën. A jeni pro apo kundër kuotës së deputetëve nga diaspora? Unë mendoj që do të kemi deputet nga diaspora. A jeni pro apo kundër heqjes së kartonit të gjelbër për diasporën? Jam për. Kush po financon fushatën juaj personalisht? Personalisht ne kemi formë që ne vazhdojmë gjithë aktivistët e televizive vendosje janë në sistemin vullnetar dhe nuk është që kemë ku me di sa shpenzime që duhet financohet nga dikush. Përndryshe është financimin e bëj vetë. Sa vende pune keni momentalisht dhe sa vende pune keni me mbajt gjatë kohës kur jeni deputet ose ministër në qeverinë e ardhshme potencialit? Unë kam një vend punës, deputet i kuvendit dhe kam përgjësi tjera në parti si që është kryetari degës, mirë po një pagu në marë në fund të muajtë. Sa janë tyrat majore dhe çfarë pasurie keni? Dikon rreth 2000 euro është paga që ne i morëm si deputet dhe pasuria është ajo që kemi trashëguar dhe trashëgojmë pra nga familja dhe tash sakt nuk e di se është publike sigurisht në faqen e. A e keni pasurinë e përbashkët me gruan dhe nëse nuk e keni do të regjistroni bashkë me të? Pasurinë që e kemi së bashku janë të regjistruar si pasuri e përbashkët me antarët e familjes ngushtë, si gruan gjithashtu edhe babën edhe nonën. Kur të herë në fund, kur jeni smur, a jeni shru në sfal publik apo privat? Nuk më kujtohet kur jam smur në herë në fundit. Kur ku keni me shku kur të bëni deputet nëse smurën, në sfal publik apo private? Publike. Fëmijët e tua janë në shkolla publike apo private? Është në shkollë publike. Sa familjarë keni pa punë dhe keni me punësu gjatë kohës që e merrni mandatin si deputet? Dhe antarët e familjes ngushtë është vetëm gruaja që s'punon. A keni me punësu kur të bëni deputet? Nëse ajo mendon që duhet
do të vazhdoj punën, aplikon ose punësohet, është zgjedhja e saj më mirë, por momentalisht ajo nuk punon dhe ka obligimet e familjes që ndoshta unë nuk mund t'i kryej, e kem një vajzë 7 vjet që kujdeset çdo ditë për të. Qysh keni votu për faltin e Trepçes, me u privatizua apo me mbetë nën qeverisën shtetërore? Kjo është pyetje që ke edhe më herët afërsisht, mirë po sigurisht që nuk duhet privatizohet. Me cilin projekt keni me kurzu votën tuaj për buxhet? Me projektet që do të jenë ashtu qysh ne kemi ngritur sa kemi qenë opozit, dhe kësaj here do të jemi pozit dhe sigurisht që më shumë do të jem ai që do të ngrisë çështën, do të kesh çështën nga ferizohet, dhe nëse do ta kurzoja një vot timën që e kam, do ta kurzoja për vendin që i përkasum, që është ferizohet. Cili ka me qenë projekti ose punë me cilin keni me lënë gjurmë ose trashëgimi si deputet? Unë si deputet, gjdo ditë që ne punojmë që prioritetet ose ato të këqijat që janë për vendin, qysh është korupcioni, unë do të punoj edhe do të jem aktiv çdo herë qysh kemi qenë si opozitë, edhe çdo herë do të jem për luftimin e korrupsionit. Korrupsioni është ai që i dëmton të gjitha sektorët e tjera. Sa pyetje parlamentare keni me ishtruar brenda një viti? Brenda një viti, saks mund të di, po afërsisht sigurisht 12-13 pyetje do të bënë. Sa takime me qytetarë keni me bëjë gjatë një viti të mandatit tuaj si deputet? Për 2 vjetë, sa unë kam qenë deputet, i kam të shënuara dikun 738. A do të arrisni këtë numër në mandatin tjetër? Mendoj, derisa është mandatit 2, makinat më të vjetra se cilë vit nuk duhet lejon të importohen në Kosovë? Tash momentalisht është 10 vjetë dhe unë mendoj që është në regullë kjo dalje. Sa dëgjime publike keni me iniciu në komisionin ku keni me qenë pjesë, komisionin parlamentar? Unë komisionin parlamentar, ose në mandatin e parë që kam qenë 2 komisioni. Dikon 4 ose 5 dëgjime publike kemi qenë njërë në komision, 2 ose 3 kemi qenë në komisionin e dytë, dhe mendoj që kjo dhe të rritët sigurisht kur ne dhe të jemi deputet të pozitës. A jep një dorëshën e se ju ngritët akta akuzë? Po. A votoni rëzim në qeverisë nëse kryeministri ka akta akuzë? Po. A votoni në qeverisë që i ka mbi 15 ministri? Kjo mbi 15 ministri? Nuk e di, këto do të me po cilja është forma, mirë po ne si Levizje kemi, është si propozim të këndë rrëth 15 ministrive. Sa zëvendës ministra duhet i ketë një ministri? Aqë ministri sa janë, aqë zëvendës ministra duhet kënë. A keni me i votu për antarësim në bordet ndërmarit publike shoshërore njerës që nuk e plotësojnë kushtet për emrim? Jo. A keni me i bo transparente fondet e partis? Po, edhe i bëjmë. A keni me i hap dokumentet, faturat në kuvend dhe ministri, shpenzimet e drekave, darkave zyrtare, po gjitha shpenzimet tjera? Po, duhet jenë transparente. Cila është kauza që keni me eshty nëse bën një deputet? Luftimi korupcionit është kauza që duhet të vazhdohet deri në fund, dhe papunësia sigurisht, shëndetësia është aja që dënë ndryshim, si dhe e fundit, po jo në garancia, është arsimi që duhet ndryshaj, duhet bën ndryshime rënsore për arsye se është degraduar, një arsimi kur degraduar për një vjetë është problem të ndrejshet për 10 vjetë, nëse degraduar për 2 vjetë është problemi që nuk regulluat për 20, e kemi një raport cilin e kam lezuar këtë ditë është i huaj dhe më karon në sy që për 15 vite në Kosovë mësim efektive në konda në vite. Kjo është për... Nëse e meni mandatin, a keni me vazhdu me qenë deputet apo keni me kalu në ndonjë post tjetër? Unë këto nuk di qysh do të vazhdojmë, po me shumë gjose, me shumë qef do të rritë deputet. Cilat taksa me ndonjë se duhet me ullë edhe cilat duhet me urritë në Kosovë? Konkretisht nuk di cilat, po duhet shikojnë cilat janë ato më të larta, duhet ullën. Cilën 3 amendamentet e para që keni me propozuar si deputet? E para mendoj që duhet përkrahet kjo e diasporës, kemi një mërgatë cilë është e jashtëzakonshme dhe këtë ditë vlën për me ardhë me votu, po nuk mundet se punën, disa o dikon rrëth 30.000 kanë nëzirë aplikimet për votim, mirë po unë e di dhe sot tjerë më kanë shku që s'kanë mujtë me nëzirë. Kjo është njëra prej atyre vendimet para që do të... Kjera amendamente? Ka amendamente shumë, e di që kena me posë punë ma shumë se sot që kena posë dhe i tashtë e opozitë. Cilat janë 3 probleme dhe se nevojët kryesore të komunës për nga jove në platë Ferizajt? Po probleme të natyres që nuk ishën desh më diskotu dhe i tashtë, mirë po janë, e keni posë sigurisht rrugën kërë keni orë deri këto, ka 3 herë që është ngritë kjo qështje, 2 herë është ngritë prej meje, 1 herë prej qendrës, është rrugë që 20 vite nuk është regullu, pikrisht para zgjedhje, po mirë që po rregullohet kjo korancë. A ka gjasa me ndru partin ku jeni tash? Jo, asnjëherë. A ka gjasa me votu kundër qëndrimit të grupit tuaj parlamentar? Jo.
cili grup i diskriminuar do të ndjen më së shumë të i përkrajën tuaj si deputet? Grupi që janë të paknoshën në Kosovë, që ka nevoj për ngritje të shqetsimëve që ata i kanë në menit e tyre dhe problemet. Qka do të bëni ju për përmirësimin e ambientit dhe ajrit të ndodur në Kosovë? E para që kanë njënë edhe përpytje, mendoj që do të iniciovët që keset ose qeset e najlonit të hekën nga gjitha ato supermarkete dhe të vendosët dhe të zëvëndsohet me të letrës ose të zgjinë të zgjidhje me qantat ose me format qyshe i kina mësut, po të shohim në përëndim edhe në vendet e bashkimit e rovjanë.